Beskallaku dhe Gjensila Myrtëzaj për disa muaj që i kanë dhënë fund martesës, ndarje e cila ndodhi vetëm pak kohë pas lindjes së djalit të tyre. Amen ka mbushur 7 muaj që ka ardhur në jetë dhe nuk ishte si të mungonte. Dhe urimi nënës së tij Gjensila Myrtëzaj, ajo që bie në sy, është në urimin e Gjensilës përveç emrit, ajo ka dashur të therrasë në mbiemër djalin e saj. Gëzuar 7 mujorin drita jetës time, Amen Kallaku, shkruan Gjensila për bifotos. Ndarja e aktorit Beskallaku dhe këngëtares Gjensila Myrtëzaj është prej kohësh në qendër të vëmendjes. Një postim i bërë nga Besi së fundmi është konsideruar si një ironi ndaj Gjensilës, u ka publikuar një video në profilin e saj në Instagram duke treguar se palestra e një katunari sipas tij është punosh në kopësht. Kjo video është konsideruar si një ironi ndaj Gjensilës, e cila njihet tashmë për kohën e madhe që i dedikohet palestrës për të mbajtur trupin e formë. Ja çfarë do të thot, palestër katunarësh, vegla për katunar, kjo është për shpatullat, të marr dreqi shpatullat të martë, shkruan ai. Çifti janë përfolur shpesh se shkak është bërë tradhia. Kjo ka nisur dhe nga kënga e fundit e Besit, teksa thoshte: "A do mbash mëkatin apo do bësh viktimën?" Burime nga gjykata e Tiranës bën me dije detajet e tjera nga padia e këngëtares, e cila jo vetëm që kërkon divorci të kryet pa faj, por gjithashtu kërkon lënje dhe edukim të rritjet e fëmijëve, si dhe pension ushqimor për 150.000 lekë të vjetra për dy të miturit.